Depozituam një kallëzim penal në ngarkim të shtetasës Mirela Karabine në cilësinë e ministres arsimit dhe sportit. Ne jemi të gjithë këtu një grup drejtorësh, të gjithë në punës të shërbimit civil. Dorëzojmë të kallëzim penal për shkak të gjitha shkeljeve ligjore që ka shkaktuar ministrja dhe përregullësive të shumta gjatë ushtrimit në këto 3 muaj të detyrës saj. Njëkohësisht, gjatë kësaj periudhe është vënë re një intimidim, një stresim i gjithë stafit të Ministrisë Arsimit të Sporteve dhe përpjekjeve për të imponuar dhe për të zgjidhur problemet në mënyrë jo korrekte dhe jo ligjore. Bile ka arritur deri dhe në dhunë fizike në më shumë se 2 raste ndaj titullarëve të institucionit. Për të gjitha këto arsye dhe duke vënë re që me punën e saj, me veprimet dhe mos veprimet e ministres, i ka shkaktuar dëm Ministrisë Arsimit dhe Sportit, deri dhe në mos realizimin e atyre detyrave të mëdhaje që ka kjo ministri, duke penguar një masë shumë të madhe punën dhe duke e kthyer gjithë Ministrinë e Arsimit në një stres të paparë. Për sa i përket depozitimit, janë të gjitha të shprehura në kallëzimin penal. I kërkojmë prokurorisë që ta ndjeki këtë çështje me përparësi dhe të dalin në konkluzionet e duhura. Faleminderit. Shpërdorimi i detyrës ku konsiston? Çfarë ka bërë zonja ministre? Janë shumë, kështu që nuk mund t'i përmendim, janë përmendura të gjitha në kallëzimin penal, kështu që nuk mund të themi tani këtu, kështu që kaq. Do t'i merrni veshin. Po, edhe për dhunën ka, për arsye se po t'jap një rast konkret që është ndaluar sekretari i përgjithshëm nga dy punonjës që i quhen ajo punonjës që në fakt nuk janë punonjës, njëri është këshilltar dhe tjetri eroje Kedera, të paemëruar, edhe sot e kësaj dite të paemëruar, të cilët kanë ndaluar me forcë hyrjen në zyrë të sekretarit përgjithshëm. Bile, deri aty sa kanë shkatruar dhe derën e sekretarit përgjithshëm. Kjo është një rast shumë skandaloz, që më ndodhe me një titular kryesor të si që është sekretari përgjishëm në punë si shtëpimin civil edhe në punë si mëj lartë i një institucioni si që është Ministeri Arsimit dhe Sportit.